Nga një pozitas pak e favorshme, në një kokur në veri dhion dita e 6 e barikadave serbe, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ju drejtua popullit me fjalimin e fundvitit. Situatën e tensioneve Osmani ja atribuoj financimeve që si pasaj presidenti Aleksandr Vučić po u bën grupeve kriminale që të shkaktoj trazira. Bandave kriminale nuk ju pëlqen vendosmëria institucioneve që të gjithë qytetarët të jenë të barabart para ligjit. Ne jemi të vendosur si asnjëherë më parë që të krijojmë siguri e sundim të ligjit në çdo cep të territorit ton. Bandat kriminale nuk do të mund të mbisundojnë dëshirën e qytetarëve tan edhe atyre në veri për të jetuar të lirë në atdheun e tyre në Kosovë. Serbia duhet ta kuptoj qartë e përfundimisht se Kosova është shtet dhe i till do të mbetet përgjithmonë. Se pavarësia Kosovës është e pakthyeshme. Epoka e shkeljes e integritetit territorial nga Serbia ka përfunduar një herë mirë në vitin 1999, tha Osmani, e cila paralajmëroi vënien e kriminelve para drejtësisë. Serbia dhe udhëheqësi i saj Vučić e din fare mirë se prezenca e ushtrisë serbe në territorin e Kosovës mori fund një herë e përgjithmonë me 12 qershor 1999. Mirë po le ta kenë të qartë që kjo është rrugë nga e cila nuk devijojmë e nga e cila asnjëherë nuk do të heqim dorë. Ata do të përballen me drejtësi për veprat penale kundërandit kushtetues të Republikës së Kosovës, si dhe për friksimin e kërcënimet që po ua bëjnë qytetarëve tanë. Idealet e presidentit Ibrahim Rugova, Osmani u zotua se do t'i çojë përpara. Ta kujtojmë edhe sot, si çdo ditë tjetër, udhërrëfyesin ton, atin themeltar të shtetit të Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, i cili e udhëhoqi Kosovën bazuar në postulatin liri, pavarësi, demokraci. Drejt krijimit të aleancave të fuqishme, të cilat edhe sot e kësaj dite janë strategjike e të domosdoshme për vendin ton. Ky është ideali me cilin jemi rritur e jemi formësuar politikisht, andaj ky është ideali nga i cili nuk mund të heqim dorë. Gjatë fjalimit të fundvitit në seancë munguan deputetët e Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Pjesërisht munguan edhe përfaqësues të Lidhjes Demokratike, me pretendimin se presidentja nuk po e luan rolin e saj kushtetues.